Με τύο εγκαμπάτορ σφίδερ με τμάδε. Σότ. Μο και βάν βεσελσί, μο σου μσά σε νιέρι τιέτερ. Εδε καμνιο... Καμνιο προβλέμ σου μτμάδ. Σεψε... Καμ φρίκ σου, καμάνιο βεντίμ σου ντόστα nuk do ja fal vetes. Por ky program më ka vënë përpara një zgjedhje shumë të vështirë. Jam vetëm 5 vajza, jam vetëm 5 zëra. Edhe unë si Elhajt e kam shumë të vështirë, po ta të thonë sinqerisht. Kështu që nuk dua ta shkas, s'ka gjë. Më fal. Nuk ka gjë, faleminderit, ka qenë. Ndihem, kam qenë shumë e fat që keni qenë ju pranë meje. Ju kam qenë, seriozisht. Ju për qofi. Shumë faleminderit. Jeni shumë mirë për zotin, nuk. Mos qaj, jo, jo, më fal. Vërtet, më besoj që ndodhi kjo gjë. Nuk ka gjë. Alisa, a mund të të premtoj diçka? Ne të dyja do të takojmë njëra tjetrën në një skenë. Shumë shpejt. Faleminderit. Sepse kjo karrierë për ty nuk dalon këtu në X Factor. Thjesht shëlloj që është momenti dikujt tjetër në X Factor, por momenti yt do të vijë shumë shpejt. Faleminderit. Faleminderit shumë për emocionet dhe gjithçka. Faleminderit. Faleminderit Alis. Faleminderit. Mirë, me optimizëm të shohë në sy, edhe pse nuk jemi shumë të lumtur, se nuk e morëm atë verdiktin final. Nuk ka problem. Po ti prapë di që zërin e ke fantastik. Po. Edhe që pasionin e ke pasur që fëmijë dhe s'ka zi që do të ndali. Patjetër, shumë faleminderit gjithsesi, ishte një eksperiencë e bukur për mua. Faleminderit që e ke bërë këtë spektakël më të bukur me cilësinë tënde dhe me talentin tënd. Shumë faleminderit. Faleminderit. Mos u dorëzo. Kurrë.